Gjirokastritët janë treguar të kursyer me lindjet. Tre mujorin e tre të këti viti, numri tyre e ka rënë me 42.3%, kresuar me të njëjtën periudhë të vitit të shkuar. Instituti i Statistikave rendit në qarkun me numrin më të ulët të lindjeve. Nëse në Gjirokastër nga korriku në shtator, janë regjistruar 112 lindje, në Tiran ka ndodhur 2271 të tila. Kure qyteti renditet i pari, ndonë se vitin e shkuar, numri tyre ishte 18.5% më i lartë. Këto qytete nuk janë të veçuara, Instat vënë duke se numri i lindjeve ka pësuar rënje në të gjitha qarqet e vendit. Tre mujorin e tre të vitit 2017, numri tyre rezulton 8203, 20.7% më pak se në tre mujorin e tre të 2016-ës. Ndërkohë që lindjet kanë rënë, vdekjet janë shtuar. Në të njëjtën periudhë, 4853 persona kanë humbur jetën, 3.7% më shumë se nga korriku në shtator të 2016-ës. Numri më i madh i tyre është regjistruar në Tiranë me 7.8% më shumë, ndërsa më i vogël në Kukës, ku gjithsesi vitin e shkuar ka pasur 20.4% më pak humbje jetësh. Lindjet e i kaluan vetëm me 2350 numrin e vdekjeve. Dhe shtesa natyrore e popullsisë ra me 46.7%, krahasuar me tre mujorin e tretë vitit të shkuar.